Një nga projektet më të mëdha për zonën e parë të lirë ekonomike Teda që do të ngrihet në Kashar. Është një zonë e lirë pa taksa, duke nisur që nga TVSH-ja dhe shumë taksat e tjera. Ka një sipërfaqe për rreth 350 hektarësh. Sektorët janë kryesisht në fushën e teknologjisë dhe automotive. Kjo është një klim pozitive për bizneset. Pasuri e madhe janë zonat rurale. Agroparku i Tiranës tani më një qendër, një realitet modern i mënyrës së zhvillimit të bujqësisë. Tirana tani më është një qytet që ofron të gjitha tipologjitë e turizmit.